Uji, burimi i jetës, elementi më i përhapur në tokë pas ajrit, më i domosdoshmi dhe më i munguari. Shqipërisë natyra i ka falur me bujari burimet ujore të mrekullueshme. Pas Norvegjisë, Shqipëria renditet e dyta për sasinë e ujit për frymë. Vetëm 1% e rezervës ujore që mban Shqipëria e mjafton për të përmbushur nevojat për ujë. Por, ujë ka dhe ujë s'kemi. Shqipëria vuan ende sot ujin me orar. Furnizimi me ujë të pishëm është një drejtë themelore e njeriut dhe detyrimi çdo qeverie për ta ofruar atë. Për të përmbushur këtë detyrim, Qeveria shqiptare dhe institucionet e saj po asistohen dhe mbështeten nga një partner shumë i rëndësishëm. The German government is supporting Albania in the water sector, particularly with regard to the EU accession. Funded by the Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, the BMZ, GIZ is implementing the water program Customer and Performance-Oriented Drinking Water and Sanitation Services. We are working with partners at central level and at local level to implement the reforms, particularly with regard to reliability, transparency and accountability for better services in the water supply and sanitation for the population. At central level, we are working with the Ministry of Infrastructure and Energy, the National Agency for Water, Sanitation and Waste Infrastructure, ACUM, and the Water Regulator. Në vitin 2015 në Shqipëri, filloi zbatimin reforma administrative o territoriale në fokus të së cilës ishte organizimi në 61 bashki dhe rritja e kapacitetit të tyre për të ofruar shërbimet e ujësjellësit. Agjencia Kombëtare e Ujësjellës Kanalizimeve merret me zbatimin e të gjithë politikave të qeverisë në lidhje me sistemin e ujësjellës kanalizimeve. Në këtë reformë, një lloj mbështetje e konsiderueshme për anën tonë është ofruar edhe nëpërmjet GIZ-it. Por lidhur me reformën është më ngushtësisht në dy komponentë të saj, njëri është institucional dhe tjetri është drejt për drejt me ndërmarrjet në terren. Duke u nisur nga ai institucional, kemi asistencë të drejt për drejt nga GIZ-it që merr reformimin e Agjencisë Kombëtare të Ujësjellës së Kanalizimit. GIZ filloi në vitin 2012 zbatimin e programit të reformës së sektorit e ujit, i fokusuar në ofrimin e konsulencës, marrjen e masave për rritjen e eficiencës së shoqërive të ujësjellës kanalizimeve dhe forcimin dhe konsolidimin e entit rregullator të ujit. Ndërhyrja bazohet në përmbushjen e objektivave të Bashkimit Evropian për ujin, furnizimi i popullatës 24 orë me ujë, garantimi i ujit të pishëm cilësor, vendosja e një tarife shërbimit të ujit të ndershme dhe të përballueshme për konsumatorët, qëndrueshmëria financiare e ndërmarrjeve të ujësjellës kanalizimeve. Situata nga unisë ndërhyrja ishte shumë e rëndë. Rreth 30% e ujit të prodhuar ishte e kontrollueshme dhe arrinte te konsumatori. 60% e humbjeve në rjet ishin humbje fizike nga amortizimi dhe 40% nga keq administrimi. Ndërmarrjet e ujësjellësit ishin në paqëndrueshmëri financiare. Vetëm 35% e ujit të prodhuar gjeneronte të ardhura. Në këto kushte, në vitin 2017 u rekomandua ndërhyrje emergjente në mbulimin e zonës së shërbimit me maca uji për abonentët, uniformizimin e presioneve të ujit në rrjetin shpërndarës, rritjen e eficiencës së energjisë, përmirësimin e strukturës së tarifave, nëpërmjet programit, orientimi i shërbimeve të furnizimit me ujë dhe kanalizime drejt performancës dhe konsumatorit. Ky është një program i cili punon në 3 qytete pilot dhe të cilët janë Peqini, Cerriku dhe Himara, ose më mirë për të thënë jo 3 qytete pilot, por në 3 bashki pilot. Dhe ka ardhur si rezultat i punës që është bërë një program po të GIZ-it para ardhës, në cili është lidhur me eficiencën e energjisë në sektorin e ujësjellësit dhe të kanalizimeve. Kjo ka bërë që neve, duke pasur një orit mjaftueshme në lidhje me situatën nëpër këto 3 bashki, më pas e kemi parë këtë program tash si një program zhvillimor dhe kryesisht duke vënë në qendër gjithmonë përfituesit dhe ndërmarrjet të cilët kryejnë shërbimin atje përposhtë.
Bashkia e Cerrikut ndodhet në Shqipërinë e Mesme dhe shtrihet mes rrjedhës së lumenjve Shkumbin dhe Devoll. Qyteti daton 66 vite më parë, kur u ngrit së bashku me rafinerinë e naftës, një ndër veprat e rëndësishme të asaj kohe. Dit pas viti, qyteti dhe popullësia e tij u rrit. Cerriku është i vetmi qytet i ngritur pas ndërtimit të ujësjellësit. Investimet kryesore në ujësjellës u bën deri në fillim të viteve 70. Në dekadat që pasuan, nuk u vu dorë dhe ujësjellësi me rrjetin e tij të shpërndarjes degradoi. Kjo solli probleme të mëdha në furnizimin me ujë të banorëve, si dhe probleme në administrimin e ndërmarrjes. Në nëntor të vitit 2016, në kuadër të zbatimit të reformës së ujit dhe ndarjes së re territoriale, Bashkia Cerrik ngriti për herë të parë ndërmarrjen e saj të ujësjellës kanalizimeve. Kjo ndërmarrje merrte përsipër të mbulonte me shërbime të gjithë territorin e bashkisë dhe një popullsi prej 46.750 banorësh. Ky proces nuk ishte i lehtë. Deri në nëntor të 2019-s neve nuk kishim një ndërmarrje dhe filluam pastaj me sfida numër 1 e jona është që të ngrinim një ndërmarrje të re nga zero. Kishim të trashëguar nga ndërmarrja një pjesë të punojësve që operonin si sektor i ndërmarrjes së ujësjellësit fshat në bashkinë Cerrik, po pjesa drejtuese, pjesa menaxheriale nuk ishte dhe këto ishin sfidat e para që neve u përballëm me ndërmarrjen. Situata kur ne jemi formalizuar ose jemi bërë ndërmarrje ka qenë e vështirë, duke filluar nga zyrat, nga sistemi i faturimit, pastaj nga përzgjedhja e stafit. Kualifikimi i stafit nëpërmjet trajnimeve të profilizuara u realizua nëpërmjet mbështetjes së stafit dhe ekspertëve të GIZ. Në sektorin teknik, trajnimet kryesisht u fokusuan në kontrollin e rrjedhjeve, në menaxhimin e humbjeve të ujit në rrjet, i cili është zhvilluar në seanca të ndryshme. Me ndihmën e Bashkëpunimit Gjerman, me ndihmën e GIZ, ne kemi arritur që të trajnohet stafi në disa fusha të ndryshme, menaxheriale dhe gjithashtu projekti më rëndësishëm të paktën për pjesën e financës ka qenë hartimi i business planit, ku pjesë e rëndësishme ka qenë edhe stafi menaxherial i ujësjellësit. Duke pasur prioritet furnizimi me ujë të pishëm, kemi miratuar plan biznesin për ujin, që është plan biznesi 5 vjeçar. Drejtuesit e ndërmarrjes së ujësjellësit konstatuan se situata e furnizimit me ujë të pishëm të popullsisë në të gjithë zonën që mbulonte Bashkia Cerrik ishte shumë e keqe. Zonat e tëra si ajo e Mollasit dhe e Klosit nuk mbuloheshin me shërbime. Shumica e fshatrave furnizohej me vetëm 1 deri në 2 orë ujë në ditë dhe vetë qyteti nuk shërbej më shumë se me 10 deri në 11 orë ujë në ditë. Përmbushja e objektivit strategjik për furnizimin me ujë të pandërprerë 24 orë 24 të popullatës dukej shumë larg. Pse ne vareshim nga ujësjellësi i fshat që komandohej nga Elbasani dhe ne nuk kishim asnjë një të drejtë në menaxhimin e ujit, thjesht ishim spektator dhe shikonim aty të gjitha ankesat e qytetarëve tanë që vinin edhe ankimoheshin për sasinë e paktë të ujit dhe furnizimin jo më shumë se 10-11 orë në ditë. Dhe në njëjtën kohë ka qenë një situatë shumë e veçantë në bashkinë Cerrik që kemi pas një sinë administrative gostim, nga cila neve blenim ujë nga ujësjellësi fshat edhe ju ashtisnim qytetarëve, ishte bërë një kontratë shumë e çuditshme në atë kohë kur e kemi marrë dhe na sillte një dëm jashtëzakonisht të madh ekonomik kjo situata gostime, se nga njëra anë do detyroheshim të blenim gati 15 milion lekë në muaj nga ujësjellësi fshat ujin dhe t'i shpërndanim qytetarët dhe nuk faturohesh më shumë se 4 milion apo 4 milion e gjysë, ku dhe humbjet në rrjet ishin të jashtëzakonshme. Sfidat me cilat ne jemi përballur kanë qenë sfidat e zonave që nuk kanë pas fare ujë, kanë qenë zona që njësit të cilat merrin ujë vetëm qendra e fshatit ose qendra e një komuniteti dhe komplet pjesa tjetër ka qenë e pambulluar. Arritja e objektivit strategjik për furnizimin 24 orë me ujë të pandërprerë kërkonte nga ndërmarrja ujësjellësit masa të menjëhershme për reduktimin e humbjeve të ujit dhe uljen e presioneve në rrjet. Ndërmarrja ujësjellësit me asistencën e GIZ hartoi dhe po zbaton një plan të detajuar ndërhyrjesh. U bë mundur instalimi i disa manometrave në pikat strategjike të rrjetit, aty ku dhe luhatja e presionit ishte më e madhe. Balancimi i presioneve në rrjet bëri reduktimin ndjeshëm të humbjeve të ujit.
Së dyti, u ndosh strategjia e instalimit të ujmatësave të prodhimit. Instalimi 4 ujmatësave bëri që ne sot të kemi 93% të ujë të matur. Ndërkohë që më parë, në vitin 2017, nuk kishim një vlerë të saktë se sa ujë ne prodhonim. Vlera progresive e sasisë ujit të prodhuar mund të monitorohet lehtësisht nga zyra nëpërmjet kompjuterit, ku informacioni vjen në çdo kohë online. Ndërhyrjet e rrjetit u bazuan në hartën e rrjetëzimit të kanalizimeve, ku rrjeti kryesor arrin në 24 km dhe rrjeti i shpëndarjes në 96 km. Sipas vlerësimeve të ndërmarrjes, rrjeti i shpëndarjes kishte një shkallë amortizimi prej 50%. Ndërhyrjet u fokusuan në dy drejtime: në shtrimin e linjave të reja që synonin zgjerimin e zonës së shërbimit dhe rehabilitimin e rrjetit të amortizuar. Ne filluam në rehabilitimin e të gjithë linjës shpëndarëse në të gjithë njësinë administrative gostim, duke bërë të mundur që të eliminonin humbjet në rrjet, si të fillonim të bënim shkëputjet e palishme. Sot, në këtë njësi administrative, jemi krenar që pas ndërhyrjeve që neve kemi bërë në rrjet, kemi funizim 24 orë në të gjithë njësinë administrative gostim, por nga ana tjetër jam shumë i kënaqur, jemi shumë të kënaqur si bashki, si drejtori ujësielësi që në atë njësi administrative, ashtu si që funizohet me 24 orë ujë në ditë, kemi dhe një faturim 99.9 gati do thoshe 100% nga qytetarët, pra qytetarët e kuptuan dhe e ndjen shërbimin dhe nga ana tjetër në përgjigjen në një mënyrë të drejtë për drejtë dhe të sinqertë, që po ne jemi të gati që ju na jepni shërbimin dhe neve t'ju paguajmë atë. Ndërhyrja domethënë se po bëhen edhe në njësinë administrative të shalës. 7000 banorët të cilës prej vitesh kanë vuajtur nga mungesa e ujit. Çdo fshat të kësaj njësie ne e kemi mbuluar me një sistem me rrjetin e ujësjellësit, të pajisur me maca për çdo familjar. Në këtë zonë që po flasim, furnizimi i ujit ka qenë rreth 2 orë në ditë. Flasim pjesërisht, sot që po flasim kemi arrit në 6 orë furnizim, por në një zonë 4 herë më të madhe sa që ishte në fillim. Sepse, si që thash, ka pas fshatra, lagje që nuk shkonde fare ujë. Tu ndodhen gati 100 familje, abonent, të cilin marrin ujë nga këtu dhe pasaj shpërndahen në 100 familje në një perimetër rreth 200 metrash. Kjo gjë nuk është normale, sepse mjafton shohim fraçinesca që janë përdorë në ato tubë, e kupton gjithë historinë që gjithë ujë që vazhdon në këtë linjë ka humbur marramendse. Sot u vendosën, pra vendosën masat e ri, me fjalë do vendosën masat e ri, u hoqën kolektorët e vjetër që quhen ose shpërndarësit e vjetër, u vendosën shpërndarësit e ri bashkë me sahatët, me macat e ujit, me fjalë. Po që nga fasë, e bon ujet 12 vjetë, parë të ujë farë. Ne nuk kemi pas ujë, pa unë kam pas puzë, nuk kam vujtur. E ne i mes se marë puzë, ne ma i përpemtë. Një ditën ka pas ujë. Që për parë, që ka pas ujë që atë si këtë. Ne s'kishim qezme në përshvijet, kishim qezme lagje. Ta shio për qezme, qdo shpi ka qezme, e në ujtë është rrëgjë. Ne dhejtë ashtë që kemi vujtë, s'kemi pas aparate. Aparatet e shqipo, mien e përket ujtë 4 orë. Pujtër para ne kemi që na 2011 apo të thuash i na prefara ujtit. I shkonim dhe më një orë ca lavin e mushë kejnë qezve në Cerrik. Tani, në gjerë kjo ujtit, tani u stabilizua që gjenem, po prapë se prapë ka do të dikrat e vedhe, po. Po e, këta ujtë e pru, po vund e vund rritë shumë dobrët, e në osha bizë dhe e rrugës. Aty kemi pas mja probleme dhe tek investimet që janë kryer si e i lagjes nëmër 3, një investim goxha një vlerë madhe, por që rreth 2 vjet hasëm shumë probleme në shkëputjen e tubacioneve. Kjo si pasoj e zhbalansimit të prensioneve. Falë mbështetjes së GIZ, me specialistët të tyre në teren, neve konstatuam që aty duhesh vendosur një regulator presioni. Aktualisht është vendosë, kjo lagje funizohet normalisht. Tubacionet qaj është në shpesh.
Tani kanë normalizuar, janë normalizuar, dhe tani është nuk është këtë. Ka pas shumë probleme dhe si vjetës ne kanë e qëfarë dhe jemi mirë. Ne kemi pas probleme e ujnë, po tani nuk kam. Nuk kam. A e këpundi nuk kemi, të flatim kakë. Ka, folim atë drejtë. Asim kakë, drejtë është e drejtë. 24 orë. 24 orë. Është arritur shtimi i zonave çerbimit nga 61% që ishte në vitin 2017 në 68% në fund të vitit 2018, cilë janë zgjatur orat e furnizimit me ujë. Në proces është pajisja e të gjithë abonentëve me ujë madhës. Po sjellsin e Cerrikut, neve kemi një numër abonentësh prej 7409 abonentë, kur prej këtyre 5932 do të thonë janë me matës dhe 1477 janë me afrofe. Po që qytetari paguë me AFF, do anë që i thamë me, që me faturë, me 1600 lek, dhe nuk është i disciplinuar në sa hakë, detyrimisht kërë nuk e delijash kontrolit ujë. Nuk e kontrolonaj, nuk e matë. Kurse kur ka atë matë, sin sa hakë, vetëm e i disciplinuar në qytetarin që thotë, ndëllë. Të sigurosh ujë 24 orë për ndërprerje për konsumatorët, nuk do të thotë misioni për mbushur për ujë sjellësin. Njerëzit presin që ujë në qezat e tyre të jetë cilësisht i pastër edhe i pishëm. Dhe nga një studim që kemi bërë atje, i binde në atë periudhë kohë që ndërmarrja të merrte gjatë një viti të ardhura nga shitja e ujit rreth 200 milion lekë të vjetra në vit, ndërkohë që paratë që harxhonin qytetarët për të blerë ujë për përpirje ishte rreth 240 mijë euro në vit. Pra shumë më tepër për të blerë ujë me shishe sesa gjithë aktiviteti i ndërmarrjes. Detyra jonë është që këtë barë, domethënë, t'ja ulim qytetarëve. GIZ-i ka bërë të mundur që të na krijojë në bashkitë Cerrik edhe një mentalitet të tjetër të ri, siç është ai i hapjes dhe me qytetarët se çfarë ujë konsumojmë, ku e marrim ujin e pishëm, çfarë ujë pim dhe si shërbehet. Prej shtatorit të vitit 2018, në ambientet të shoqërisë sonë, ekziston një laborator fiziko-kimik dhe bakteriologjik për kryerjen e analizave të ujit të pishëm. Laboratori u realizua si një bashkëfinancim të shoqërisë me GIZ. Vlera totale e këtij laboratori rezulton rreth 14.000 euro. Financimi nga ana e GIZ zë rreth 70% të vlerës totale të investimit dhe kryesisht u fokusuan në financimin e pajisjeve të laboratorit, të preparatëve dhe të reagentëve. Ky laborator nuk do t'i shërbej vetëm konsumatorve të shoqërisë, por dhe të gjithë ata qytetarë të cilët kanë zgjedhur mënyra të tjera alternative për të siguruar ujin e pishëm, mund të kryejnë analiza në këtë laborator kundrejt një tarife të përcaktuar. Aktualisht në këtë laborator kryen 10 analiza kimiko-fizike dhe bakteriologjike, ndërkohë që në drejtorinë rajonale të shëndetësisë kryen thjesht 2 analiza bazë, siç është klori rezidual ose mbetës në ujin e pishëm dhe një analizë bakteriologjike. Dhe jemi në një proces për certifikimin e këtyre rezultateve nga Instituti i Higjienës, i cili është institucioni i përgjegjës për certifikimin e analizave. Entet publike kanë për detyrë jo vetëm të sigurojnë shërbime cilësore, por edhe të ndërmarrin hapa për të krijuar stabilitet ekonomik për të bijetuar në treg. Ndërmarrja vazhdon investimet në stacionet e pompave për të ulur koston e ujit të prodhuar. Ktu ndodhemi në stacionin qendror të bashkisë Cerrikut. Ky është një stacion që mbulon 70% të popullatës. Gjendja teknike e stacionit aktualisht është për dëshiruar sepse ka nevojë për një rikonstruksion të përgjithshëm. Problem tjetër që kërkonte zgjidhje emergjente ishte eliminimi i rrezikut nga përmbytja e pompave dhe vetë stacionit. Sistemi i pompave që ndodhet në Cerrik, shumë puse, 16 puse, edhe këto nga prurjet e lumit skumbin po rrezikonin që të mbyteshin. Mbytja e një pusi do shërbente automatikisht mbytjen e të gjithë puseve të tjerë dhe e përkthyer në fjalë të thjeshta kjo do thoshte paralizim dhe ndalim i furnizimit të ujit të pishëm të rreth 20.000 qytetarëve që banojnë në bashkinë Cerrik, në qytetin Cerrik dhe në njësinë administrative Shales.
Me sistemin ton duke bërë projektet e mbrojtjes lumore, duke rënë në dyert e ministrisë, të kryeministrisë, të drejtorisë ushqyerjes kanalizimeve, sot që flasim, ka më shumë se 2-3 muaj që ky sistem I mbrojtjes lumore është bërë me regjinatur, me gur, edhe përfundimisht këto puse janë të siguruara dhe kjo është një arritje jo e vogël, do të thojë shumë e madhe sepse nëse nuk do të kishim ndërhyrë në kohën e duhur me shirat që do na sjell pranverë dhe duke pasur atë parasysh vërshimin që sjell lumi I shkumbin do të kishim qenë përballë një katastrofe. Kjo skemë është skemën në përgjithësi e ujësjellësit dhe kap gjithë zonën e Cerrikut. Këtu është montuar dhe një pompë e re, që është pompë vertikale, të cilin e ka është investimi GIZ-it. Si funksionon kjo skemë? Është një pompë e vjetër, e cila është tek fare dhe nga kjo varet fati I gjithë qytetit të Cerrikut, pra dhe kjo pompë është vitit 1972. Nga ana tjetër, këtu ka një pompë 110 kW, e cila është tej masë e vjetër, pra është jashtë parametrave, ashtu është gjetur, ashtu është montuar. Njëkohësisht, këtu është një rezervuar I cili duhet të dalë nga puna, nuk ka asnjë kuptim. Dhe neve nëpërmjet një linje 1.3 km dhe një pompe të re këtu tjetër rregullojmë 24 orë qytetin e Cerrikut me ujë, rregullojmë zonën e Shalcit. Kush është kryesori e gjithë kësaj se është parë në kuadrin e eficiencës së energjisë, është parë për arsye se neve reduktojmë energjinë elektrike, ulim koston e ujit, por vetëm nga reduktimi në energjisë elektrike, gjithë investimi që themi neve shlyhet më pak se një vit. Në total duhen rreth 70.000 euro për të rregulluar 24 orë me ujë, të garantuar qytetin e Cerrikut të tre lagjet dhe njëkohësisht dhe këto zonat klimatanësit. Si pas studimeve dhe vlerësimeve të kryera, rezulton se çmimi me cilin trajtohet uji nga ndërmarrja e ujësjellës kanalizimit Cerrik është nën kosto. Ndërmarrja ka propozuar ristrukturimin e tarifës ujit bazuar në parimin e vendosjes së një tarife të ndershme dhe të përballueshme për banorët e Cerrikut. Tarifat e reja janë miratuar në Këshillin Bashkiak dhe pritet thjesht miratimi I tyre nga ana e entit rregullator të ujërave. Ne kemi një problem tashi që del për tej kompetencave të bashkisë Cerrik dhe problemi I konsiston në mungesën të ujësjellësave në dy njësi administrative, siç është ajo e Mollasit dhe njësisë administrative Klos. Dhe neve pranë qeverisë, pranë drejtorisë së ujësjellës kanalizimeve, pranë Ministrisë Energjetikës, për të tretin vit të rreshtë kemi paraqitur projektin integral të bërë nga bashkia Cerrik për ujësjellësin e njësisë administrative Mollas, që dihte fund këtij problemi të banorëve të kësaj njësie. Pastaj nëse do të shikojmë edhe interesin publik që është ai I shëndetit të banorëve, është e domosdoshme që neve ta bëjmë këtë ujësjellës pasi të garantojmë dhe cilësinë e ujit. Sot që neve flasim kemi një ndërmarrje të regjistruar, të certifikuar, një ndërmarrje që ka filluar të heci me këmbët e veta, një ndërmarrje që ka bërë të mundur të bashkëpunimit me GIZ-it, ka arritur që të krijoj të ndryshoj mentalitetin e vetë e të menaxhuarit. Shinat janë shtruar dhe rezultatet e para janë domethënse. Ndërmarrja e ujësjellësit të Cerrikut po ecën e sigurt në realizimin e plotë të objektivave të vendosur në planin 5-vjeçar të biznesit. Through only small investment but huge engagement of the staff and the population, they changed the water services and improved the life of people.